Në katër KZ-të të Bashkisë Durrësit vijon procesi numërimit të votave për kandidatët preferencial, ndërsa më herët është përmbyllur ai për subjektet politike. Avokati Aleksandër Ndrejaj shpjegon arsyet pse numri i votave të pavlefshme në këtë proces ka kapur një shifër rekord. Votat e pavlefshme janë një radhë parë nga kriqinformimi që qytetarëve, të cilët nuk kanë pas informacione lidhe me mënyrën e votimit, të fletën votimit, duke qenë se për mua, për mendimin tim, do të ishin në dy fletë ndara. Fletë votimit, pra fleta e parë do të ishte për subjektet dhe dyta do të ishte për kandidatet. Kjo ka sjell anomalinë në procesin zgjedhor, të cilët kanë dalë dhe fletë të pavlefshme. Por a do të ndikonin votat e pavlefshme në ndryshimin e rezultatit? Nëse e vërtet se do të ndikoshin thellësisht në rezultat, sepse janë votat të opozitës ato që kanë gabuar, duke qenë dhe vetë qytetarët kanë qenë të painformuar nga pjesa e saj. Pas edhe KQZ-ja, informacionet i kanë zjerë në momentet e fundit. Dhe ishte koha pa mjaftueshme që njerëzit të kishin informacion të saktë në lidhje me formën dhe mënyrën e votimit. Numri i votave të pavlefshme për qarkun Durrës është 7808, ndërsa në nivel kombëtar ka kaluar shifrën 80000.